Në oborin e parlamentit kam rritur zoti Basha dhe ka këtu komunikime gazetare. Kjo qeveri ka 11 vjetë që qeveri. Rritur gjatyre 11 viteve të qeveris, rekordet më të ulta në luftën kundër korupcionit, rekordet më të larta në korupcion. Ndaj, pyetja kryesore që shtrohet për gjithë ata që thonë do ta votoni apo do votoni, është çfarë kërkohet të arrihet me këtë rezolutë. Qëndrimet e Partisë Demokratike janë të qarta dhe të prera. Në luftë kundër korrupsionit, Partia Demokratike ka hedhur gjithmonë votën pro dhe hapa aktiv. Por Partia Demokratike as nuk do të ngrejë kartonat, as nuk do të bëjë pjesë dhe as nuk do të mbështesë, përkundërsi do të denoncojmë me forcë çdo përpjekje kundër drejtësisë e në veçanti kundër SPAK-ut, që për momentin është institucioni kryesor, për të mos thënë i vetëm, që po arrin të godas korrupsionin e lartë qeveritar. Pra nuk do të merrni pjesë në votim? Edhe një herë. Ne presim që ata që kanë propozuar rezolutën është një akt elektoral. Shqiptarët presin të shohin nëse ky është një akt puro elektoral në rastin më të mirë apo një komplot i pisët kundër SPAK-ut dhe kundër reformës drejtësi në rastin më të keq. Dhe për këtë i takon atyre të shpjegojnë para shqiptarëve pse 10 muaj para zgjedhjeve, pasi kanë qeverisur për 11 vite, pasi e kanë përlyer vendin me aferat më të rënda korruptive, po vinë me një propozim tillë. Çfarë është ky propozim? Çfarë përmban? Sa i takon Partisë Demokratike, ne jemi të qartë se çfarë kërkojmë. Ne kërkojmë fuqizimin e SPAK-ut dhe për këtë kërkojmë votat e Partisë Socialiste për amendamentet që kanë tash disa muaj në kuvendin e Shqipërisë. Ne kërkojmë që politikanët shqiptarë, politikanët kryesorë të vendit, 140 deputetët, 61 kryetarët e bashkisë, e bashkive, kryeministri, presidenti, kabineti qeveritar, drejtuesit e institucioneve më të larta shtetërore, të nënshtrohen vettingut të përvitshëm të pasurisë së tyre, të familjarëve të tyre, të rrethit të tyre shoqëror, si dhe kontrollit të kontakteve të papërshtatshme me botën e krimit. Ne kërkojmë si fillim, si një gur mirëbesimi mes hendekut të mosbesimit. Juam zotin Basha, ndërkohë kalojmë në një tjetër zhvillim në një komunikim tani me